Përshëndetje miq të Klan Kosovës, mirë se ardhët në orën e fundit të ditës së sotme. Imrama, për gjithë ju, sonte në ballë për ballë do të intervistohet deputeti i Nisës për Kosovën dhe deputeti dhe kryetari në fakt i Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës Haxhi Shala. Në Kosovë direkt raportohet nga kryeqendra ku që tërë ditës edhe në orët e vona po festohet 8 marsi, derisa nga sporti ndodhi ajo që ndoshta edhe optimisti më i madh dhe kishte pritur, Barcelona arrin që të mposhtë Parisin me rezultat 6-1 dhe të kualifikohet për në qerekfinale. Përkaq disa nga informacionet të tjera janë këto. Presidenti i vendit Hashim Thaçi u shfaq sonte i vendosur që FSK-n ta bëj ushtri, kjo edhe pas kritikave nga SHBA-t e NATO. Atyre u kërkoi që t'i bindin serbët ta votojnë ndryshimin kushtetues pa e dëgjuar Beogradin. Sonte në temën e orës do të flasim për gratë e liderëve institucional në Kosovë. Çfarë bëjnë ato, pse nuk i shohim shpesh dhe çfarë thonë të tjerët për rolin e tyre. E ndjekim vetëm pas pak. Fasadimi Fakultetit Teknik në Prishtinë po kundërshtohet nga arkitektët, por edhe studentët e këtij fakulteti ata po e konsiderojnë objektin si vlerë me stil të veçantë dhe po paralajmërojnë protestë kundër këtij projekti. Një shpërthim që ndodhi sot në një spital ushtarak në Kabul la të vdekur 30 persona, derisa shumë të tjerë mbetën të plagosur. Spitali gjendet fare pranë ambasadës amerikane. Me hapje në gjithë paketimi të Devole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shia e vërtet e kafes. Edhe sot të gjatë tërë ditës është shkruar e është folur për presidentin e Republikës, për kryeministrin, për krye parlamentarin. Ndërsa, ne temën e orës do akushtojmë zonjave të tyret, cilat ndoshta fare pak përmendën apo janë në fokus të medjave. Për temën e orës të sondme, pra pikrisht, do të akushtojmë grave të liderve shtetërorë. U pa tet e emocionuar teksa bashkëshorti i saj po inaugurohej si president vendi. Kjo nuk ishte paraqitja e parë as e fundit e Lumnie Thaçit në për aktivitetet e bashkëshortit të saj. Por daljet në publik, kjo nuk i bëri shpesh, që nga dita kur Hashim Thaçi mori postin e presidentit të vendit. Mbroje kurt kushtetut të shtetit. Me gruan e ti, Thaçi priti edhe ish dhe vendës presidentin Amerikan, Joe Biden. Por, Lumnie Thaçi nuk u pa kur po shenohej një ndër përvjetorët më të rëndësishëm të shtetit Kosovës, e ku mysafirin nga Tirana, kryeministri Edi Rama, erdi bashkë me zonjën e ti Lindën. Presidenti ishte pjesë e shumë aktiviteteve brenda e jashtë Kosovës, a ju thoi shumë edhe jashtë, por krati nuk u pa shpesh, gruaja e ti Lumnia. Pasi që një gjë e tillë nuk është obligative, zonja e parë si duket ka vendosur që të merret më shumë me punët e saj. Si e doktoruar në fushën e ekonomisë në Universitetin e Tiranës, zonja Thaçi ligjëron në një nga universitetet private në Kosovë dhe që nga viti 2012 merret edhe me aktivitete humanitare dhe sensibilizuese që ndërlidhen me fëmijët. Ajo është edhe kryetare e Fondacionit Fëmijët e Kosovës. Edhe në ngjarjet e këtij fondacioni, Lumnie Thaçi nuk u pa shpesh. Ajo më shpesh u pa gjatë fushatave e teksa votohej. E në njërën nga ditët kur fliste për ish kryeministrin Thaçi, bashkëshort të saj, ajo nuk hezitoj të shpalos historin me të. Unë ju bashkam gjitha rrugës të cilin shumë prej nesh e kam bërë, duke kaluar fshehora zi kufin të shteteve të ndryshme të Evropës dhe përfundimisht të bashkosha me Hashimin në Zvicër. Aty në lindi e ndriti. Ani pse zonja e parë zgjodhi të mos jetë shumë e zëshme, megjithatë mund të gjendet ndonjë deklaratë aty këtu, teksa flet për hallet e grave në ndonjë paraqitje. Femra shqiptare ose gruaja kosovare në Kosovë është në nivelin e kënaqshëm në të gjitha proceset në për të cilat ka kalu Kosova. Në shënimin e pavarësisë, por gati edhe në të gjitha aktivitetet si kryeministër, Isa Mustafa nuk e kishte gruan krah tij. Afër Linda Ramës, i buzëqeshur me 17 shkurt, u pa dhe kryeministri Isa Mustafa, por aty mungonte qefseria. Herën e fundit, kur Isa Mustafa është parë në publik me gruan e ti, është fushata për mbyllse e LDK-s për zgjedhjet e fundit nacionale. Për të, pak e heq, mund të gjendet edhe në Google. Emri i saj shihet veç në biografinë e bashkëshortit, tani kryeministër i vendit. E për aktivitetet personale, zonja Mustafa nuk përmendet në Kosovë. Për të tila nuk u përfol as gruaja e krye parlamentarit, Violeta Veseli.
Vetëse profesoresha e gjuhës gjermane në Sami Frashër paraqitet më shpesh kraburit të saj, Kadri Veselit. Ky i fundit nuk heziton që ta bëjat pjesë të aktiviteteve si kryeparlamentar e ato të partisë. Veseli pos paraqitjeve mediale me të shoqen publikon shpesh edhe fotografi me të në ditë të shënuara si kjo e të dashuruarve. E paraqitjet me bashkëshortët e tyre mund edhe të evitohen ndonjëherë, pasi me protokoll prezenca e grave të liderëve nuk është obligative, por ato do duhet që të merreshin me aktivitete tjera, larg angazhimeve të burrave të tyre. Sipas ekspertit të protokollit Fadil Magjuni, këto të trija, por edhe të tjerat që ishin e do vinë me epitetet të tilla, kanë mjaft me çka të merren. Me qenë se nuk është e shkrume, mirë po, si regulore apo bënton, është gjitha zojet e para, jo vetëm zojet e para, mirë po, gratë e personaliteteve, zakonisht në këto raste mirën me aktivitete sociale. Në Kosovë, ta marim, si shembul, nonat e krushës, krusht madhe, të thëtë, ose nonat e të pazjetërve në Gjakovë, ose institucionet cilat mirën me që është pas abuzive, pas stresive, dhe ta njëktojnë ato ku mund të japin kontributin e tyra apo aktivitetin e tyre gjatë kësaj feste. Magjuni thot që në ditë të shënuara e të pashënuara, gratë e liderve duhet të jenë më aktive. E me që rregulloria e protokolli i liron ato, Magjuni thot që për mungesë aktivitetesh, fajin nuk e kanë burrat. Na duhet me drejtu gishtin gratë të gratë. Si pas ligjit i kanë gjitha të drejtët. Mosë më në kanë sa e sa shëqata, po gjithë se si mungon iniciativat e gratë tona. Ndërsa sociologja Sibel Halimi vlerëson se gratë e liderve mund të miren me aktivitetet të ndryshme, por jo për mediat. Peshe ndodhë që liderët tanë edhe për kunder që përfshirë në shumë aktivitetet të rëndësishme, në gjarit të ndryshme politike, shoqërore, edhe ku do duhet të ishte prezenca e tyre rëndësishme, ato nuk marin pjesë. Dhe kjo nuk e di pse ndodhë deri në pse kryonë këto situate, ndoshta përshkak se mungon një perspektiv gjinore në tërë sistemin e funksionimit të shtetit Kosovës. Thjeshtë mungesa e infrastrukturës ligjore, mungesa e një vedijës edhe ndjeshmërisë gjinore, ma dje dhe, do më thënë, protokollit që duhet në fakt ta aranjmoj pozitën edhe hapsirat cilat ato këto gratë duhet të marrin pjesë. Kjo sociologe po kërkon të miren modele dhe gratë i liderve në përbot, ato si pasaj përmes rolit të bashkëshortëve të tyre shpalosin një loj programit të vetin. Shamëll vetëm nëse krasojmë vendet e ndryshme të zhvilluara, gratë në një farforme shfrydzojnë ndikimin apo fuqin politike që mund të kenë liderët, dhe kësisoj ato përcaktojnë disa pika strategjike, se cilat mesajët dëshirojnë që t'i përqojnë të shoqëria e tyre, dhe kjo ndodhë thjeshtë përshkak se ato kanë mbra pa një ekip të tanë. Do me thënë ato nuk janë vetëm, thjeshtë ndonëherë gratë e këture lidere të vendeve të zhvilluara e shojnë se cilat janë pikat e dopta të shoqërisë, do më thënë dhe kryesisht janë të orientuara në vëprimet bëmirëse, të cilat lidhën me vedijën e pozitës, ngritjes avancimit të pozitës së grave. Edhe një aktiviste e shoqërisë civile, po thotë se rallë heri pa gratë e liderve në për aktivitete jashtë atyre të burave të tyre. Me gjithat, për Besa Luzhën, kjo është e drejtë e tyre. Po dy për tyre e di që kanë profesionin e mësimë dhënësës dhe sigurisht që ato jenë të angazhuara në atë detyrë. Për gruan e kryeministit nuk e di se a ka ndër një profesion, por mendoj që nëse mendoni në atë angazhimin politikë, si që është zakoni, në për vendet të ndryshme ndoshta, është vërtet një pytje pak që mund të kemi dilema, sepse nëse ato zgjedhin që t'jen ma të tërheqëna në jetën politike, mos t'jen në njëti nivell angazhimi me bashkëshortët e tyre, kjo është zgjedhje tyre. Pritet, nështëta për tyre, nga publiku që t'jen pak ma të angazhuara në kauza bëmirësie. Por luzha e të tjerët mund t'i njohim pak më shumë zonjat në fjalë. Disa nga qytetarët që intervistoj Klan Kosova, as që i kanë pa ndo njëherë. Jo se një vëllajnë. A dini, a mirët me diqka ajo me aktivitete? A keni pa në njëherë në për aktivitete? Se kum pa. E grune kryministrit ose krye parlamentarit? Se kum pa asë një. Për këtë dikush mendon që këto duhet t'jen më aktive.
Se ka ta kultura e amerikanëve. Se ke pra kultura e amerikanëve. Se kish dhe me qenë ashtu. Zorja por, kish dhe zakurit me thu me me bashkotë dhe ku t'jore më marë me dishka, me më politikë, me në ndim humanitare, me në një organizim. Gratë Kosovare, mas pare du të me ndjekë. Unë e sa kom pa Norvegjin, Danimarkën, këto shtetet ma ma liberal që jonë. Da i grave. Por dy mysafire që erdhën në Prishtinë për këtë 8 mars, thonë që në Shqipëri ka shembuj që duhen marrë nga gratë e liderve. Shumë gratë mira, s'po di s'po jetohet është si një jemen për momentin. Kena Voltana Ademin nga Shkodër, që është kryetarja bashkisë Shkodër. E këto të Kosovës ai njihni, këto Kosovë kanë drejtën. Nuk i njohim mirë, nuk i njohim. I kena pa, po si i kena pa, kena pa. E dini me çka mirë ta jo me një aktivitet? Nuk e di me çka marrat, nuk kanë drejtën. Na njohim pa si gruën e presidentit. Tash tutje, mbetet të shihet nëse Lumnie Thaçi, Violeta Veseli e Qefsere Mustafa do të ndajnë më shumë kohë për aktivitete tjera veç atyre ditore. E madje në publik do të shfaqen edhe pa burrat e tyre. Gratë e liderve institucional të Kosovës nuk u pan e as dëgjuan as gjatë ditës së sot me spaku jo publikisht. Bile nuk u pan as në një marsh i cili u organizuan nga disa gra dhe që kishte për moto marshojmë e sfestojmë. Organizatorët e protestës thanë se gratë në vendin e punës shpesh përballen me seksizëm. Ndërkohë protest ka pasur edhe nga gratë e fshatit Hade, ato para ndërtesës së Bankës Botërore, kërkuan zhvendosje të dinjitetshme nga fshati tyre, i cili është planifikuar të shfrytëzohet për nxjerrjen e thëngjillit. Këto gra e vajza pranë Bankës Botërore janë nga fshati Hade. Ato po protestojnë para këtij institucioni financiar ndërkombëtar, duke kërkuar të zhvendosen me dinjitet nga fshati i tyre. Unë kërkoj nga qeveria dhe drejtorat e Kekut, sa më shpejt na bëjnë zgjidhje, për arsye se shëndeti jon është në zero. Nëse nuk e besojnë ata, atëherë le ta formojnë një ekip mjekësore, edhe le të vinë të ta shohin se ku kemi shëndetin na. Banorët e kësaj ane po thonë se po jetojnë në kushtet e mjerueshme, pa mundësi ndërtimi në pronat e tyre, si dhe pa asnjë perspektivë në këtë fshat. Që 13 vite me radhë, jetojnë pa rrymë, pa ujë, pa rrugë, pa shkollë si duhet, pa transport, pa të gjitha. Të lashe kanë edhe nxënësit, pasi janë të detyruar që paralele të ndryshme të mësojnë në të njëjtën klasë. Arin do tërne nuk muj me mësu sepse jem dy klas në një dy klas një ven, është shumë kesh, nuk kuptojmë asgjë. Pas pritjes gjysë më orëshe, para objektit, ato hymë brenda objektit të Bankës Botërore, mirë po shumë shpejt dolem pasi nuk pati as një zyrtar që t'i takoj ato. E ditë më parë në fshatin Hade, inspektor të shoqëruar nga policia rënuan themelet e shtëpive që nisën të ndërtohen. Banorët e këtushëm po kërkojnë që të kompenzohen me çmim tregu, në të kundërtën do të kundërshtojnë shpërngulje nga ky fshati Obiliqit. Por përmes një njoftimi, Ministria e Mjedisit e Planifikimit Hapsinor ka kërkuar nga banorët që të mos ndërtojnë në këtë zonë, pa marrë leje nga institucionet përkatëse. Klan Kosova ka provuar gjatë ditës që të marrë një koment edhe nga zyrtarët e Bankës Botërore, por kontakti me ta ka qenë i pamundur. Por, drisa ditën protestuan, në mbrëmje shumë gratë dolën që të festojnë. Koleguin Rilin Matoshi ka zgjedhur një ambient ku tani pushënohet me muzikë 8 marsi. Ja e shohim, është në një ambient, në një restaurant, do të marrim përmes tij atmosferën që po mbretëron atje. Nga gjithë ajo valë që po hidhet aty pra parilindit, vështirë që do të ndëgjoj sonte.
po. Përshëndetje shkues të flan Kosovë. Përshëndetje shkues të flan Kosovës. Unë jam këtu në një restoran në kryeqytet, ku është festuar festa e tetë marsit. Mund të shihni edhe pamjet ku protestojnë shumë gra dhe vajza të reja që janë duke festuar tetë marsit. Po shoq që manda do një mendim ka to për festën e tetë marsit. Atëherë Ornela, quhem, jam nga Shqipëria, kam ardhur kosovarisht vetë për restorantin Gold, për me e vizituar për me pa. Si po kaloni? Super shumë mirë, kam ardhur me familjen time, kam mamin atje, përshëndes shumë, edhe uroj krejt nanave festën e 8 marsit. A duhet 8 marsit të festohet apo të protestohet? Cili është mendimi juaj? Për mua është, do të them fest për nënën time ka çdo ditë. Aman për fest, për me festu patjetër. Faleminderit shumë. Krenar të lutem të jesh në shohin edhe. Përshëndetje. Përshëndetje. Po na prezantoni? Dita Don Bashi, Kamelia, e martuar. Urime 8 marsin, cila është urimi juaj për këtë fest? Urimi e kishte me qenë shëndet për gjitha nanat, vajzat, ju prim që dhe e mbarë në të ardhme. Faleminderit shumë. Një shumë nga Kosovës ne do të provojmë të marrim edhe një urim nga kërkari të abi, të le është duke argëtuar të ratë të përë. Të lutëm të rënarë më ndeshë. Që po të pengojmë, ati një do një urim për qëta të gjoha që ka nërë sot. Urime më i veçantë është të respektojmë dhe të përkullemi para nënave tona. E si do mos para nënave shqipare, që tash e pas luftës e gëzojnë një atmosferë të tilë, shemëll dikur para luftës nuk kam pas mundësi. Nuk kam pas mundësi ka shumë të argëtohen. Dhe kanë qenë shumë i hekë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Gjithë në klan Kosovës, unë t'ju la pak me pamje këtu. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe natën e mirë. Na solli u munduar lindi që të na sjell atmosferën të tërën që po ngjan aty, madje i mori një opinion edhe vetë këngëtarit, që në fakt pak edhe u duk që ndërhyti në këtë manifestim, por sidoqoftë, kjo ishte pra një nga vendet ku në Prishtinë po festohet për 8 marsin, ku krahët po festojnë pra këtë ditë. E ndryshe nga këto, dy gra nga Llaushi e Skënderajt sot janë rrëfyer për mundin e tyre që kanë pasur në kohë të ndryshme, por ato janë krenare se me punën e tyre ushqyen dhjetra ushtarë të UÇK-s. Secili nga rendet i kujton ndonjë fytyrë. E rrudhat në ball tregojnë për mundin e sakrificën e bërë nga kjo zonjë. Fatje deshit të martojë në fshatin Llaushi, aty ku për herë të parë u shfaq ushtria shlirimtare. E me fillimin e luftës, bashkë me kunatën e saj, Elfien, do të bëshin nënat e shumë prej tyre, ushtare civil. Luft, kunati, jem burë që saj, kunati. Vike, theke, së di du dhe të bukë, e 7-8 psia, sot mune, sot mune me gatu. Dy jetë këna gatu me dishpërita. Lufta, dal nga dal, për përshin të vendin. Levizet e populatës për intensifikoheshin gjithë një e më shumë. E ndërsa, dera shtëpisës Sinan Lanit në Llaushi, qëndrante e hapër për musafirët. Qa këna posë, qyrë me kumpia me shpatën, për vitë qyrë me makarune, me qa keshën.
pasul ka heshti, ishëm qësa se, katë. Për vëllohet goti ka zgotë 2 vjetë, po, adin, bashkë ashtë shumë shumë je, po gjithë jena konën në për luftë. A si shumë, 5-6 mujë që ashtë shumë këtë nga të vajtë. E me harqë fundë? Me harqë, dikur nisi më harqitë mujë, në krejtë dhejenë që jeshë një vendë. Ka morë ka në qu, dhejenë në galonin, që brellë, minë dhe vëgtë. A dhe to krume, me që ata minë zishtë ishë mbukë, pasha zëtë me që asë i gatushë. Minë dzebë ishë mbukë. Lufta për këto gra, ka lënë shumë kujtime të hidhëra. Mallin që kam për njerëzit nga familja, të cilët i humbën gjatë luftës, nuk e largon asgjë. Do të flasim tani për ushtrinë e re të Kosovës. Sot presidenti i vendit Hashim Thaçi ka thënë se nuk ka kthim prapa dhe se FSK-s duhet të ndryshohet misioni. Kur po ofroi ora 6 e mbrëmjes ambasadorët të shteteve të Kuintit lëshuan takimin me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Ata u larguan drejt zyreve qendrore të BE-s pa thënë asnjë fjalë. Nuk arritët të bindin shefin e shtetit të Kosovës që të hesh dorë nga projektligji që i ndryshon misionin e FSK-s dhe atë të bënë në shtri. Pak më vonë, presidenti Hashim Thaçi doli në konferencë para gazetarve. A i tha se përkundër krejt reagimeve, gjërat përshkojnë barë dhe se Kosova dhe ta ketë ushtrinë e saj. Republika e Kosovës nuk po bën asnjë hap të papritur. Nuk po bën asnjë befasi. Asnjë veprim të një anëshëm, apo të pa koordinuar asnjë veprim antiligjor, apo antikushtetues. Nërko shumë kritik, tha që u shfaq për ata që si pas ti, pëthon se ushtria Kosovës është rrezik për rajonin e Ballkanit. Pra, si do që të jetë, mendoj se gjërat janë të qarta për të gjithë akteret, qofshin ata vendor apo ndërkombëtar. Aktualisht, i vetmi kërcënim për paqen dhe stabilitetin në rajon është rritja e ndikimit të rolit të Rusisë në rajon dhe numrit të aeroplaneve të migave në hapësirën ajrore të Serbisë dhe bazat ushtarake të Rusisë në Serbi. Tani kur nuk lëviz nga opozicioni i tij, pari i shtetit i kërkoi qeverisë që të veprojë shpejt e të shqyrtojë ligjin i cili e bën FSK-n ushtri, por se emri nuk ia ndërron. Mendim, opinion, veç kemi deklarimet e para nga qeveria se do të ketë një opinion pozitiv, sepse dhe nuk mund të imaginoj dhe mendoj se mund të ketë ndonjë opinion tjetër, kështu që nuk do të mbetet në sirtar. Thaçi tregoi edhe për ndihmën që i kishte kërkuar kryeministrit serb Aleksandar Vučić të ndërhyjë te serbët e Kosovës, që këta të ndrojnë mendje për të votuar ushtrinë nëse shkohet sipas ndryshimeve kushtetuese. Natyrisht se i kam kërkuar kryeministrit Vučić që të diskutoj me deputetët serb, pasi që ata po deklarojnë se urdhrat i morën Beograd. Do ky është një realitet. Mos mund ta fshej. Do mund ta fshej kush heq. Presidenti theksoi se institucionet në Prishtinë janë të gatshme të presin edhe ndërkombëtarët, nëse ata do arrinin të bindin serbët, por sipas tij, pritje pafund nuk ka. Kam besim të plotë siç e diskutova edhe me ambasadorët e Kuintit që procesi do të merret më me qetësi dhe më me relaks, sepse është plotësisht i menaxhueshëm dhe do jetë plotësisht i koordinuar. Në përfundim me sipër të adresimit rreth 1 orësh, Hashim Thaçi theksoi edhe një herë zotimin e tij që të përmbyll misionin që e ka nisur. Transformimi do të ndodhë pse këtë do të bëjë ushtria e ardhshme e Kosovës dhe do të jetë pjesë e NATO-s. Reagimet që i erdhën nismës së Thaçit nga Washingtoni dhe Brukseli ishin më të ashprat deri më tani. Shërbimet dhe NATO po kërkojnë që Kosova të bëhet me ushtri, duke e marrë edhe miratimin e pakicës serbe. Bile Jens Stoltenberg kërkoi miratim edhe nga Beogradi. NATO si organizata më e fuqishme ushtarake në botë, e Shtetet e Bashkuara të Amerikës si vendi më miqësor e sollën deri në këtë ditë. Për forca e sigurisë e Kosovës, tani e tutje mund ta humbë këtë mbështetje, nëse presidenti Hashim Thaçi e çon deri në fund projekt ligjin, që kësaj trupe i jep kompetenca ushtarake. Gjithë kjo po që se nuk bëhen edhe ndryshimet kushtetuese.
Ka qenë sekretari i NATO-s Jens Stoltenberg, ai që ka kontaktuar me telefon presidentin Thaçi dhe kryeministin Isa Mustafa. Të dy vua ka bërë me dije se Alianca Veri Atlantike është e shqetësuar me nismen e cila po konsiderohet e njanshme. E pale dytë domosdoshme sipas Stoltenberg, po del të jetë Serbia. Unë kam bërë të qartë se hapa të njanshëm si ky nuk ndihmojnë dhe i kam nxitur autoritetet e Kosovës që lidhur me këtë çështje të mbesin në kontakte afërt me Beogradin. Edhe qeveria amerikane e kundërshtoi nismen për ndryshimin e mandatit të FSK-s pa amandamente kushtetuese. Një reagim i saj për këtë erdhi përmes ambasadës në Prishtinë. Ky transformim duhet të bëhet në pajtim me kushtetutën e Kosovës dhe përmes një procesi politik gjithë përfshirës dhe përfaqësues që pasqyrojnë demokracinë shumë etnike të Kosovës. Këtu Amerika duke u shfaqur e gatshme të këshilloj të gjithë fisedarët për veprime kushtetuese, bën me dije se miratimi i ligjit aktual do ta detyrojë që të arrivlerësoj bashkëpunimin dy palësh me forcën e sigurisë së Kosovës, si dhe ndihmën afatgjate për këtë forcë. Njëjtë ka tërhequr Vërejtjen edhe shefi i NATO-s, që ka paralajmëruar një rishikim të angazhimit të aleancës në Kosovë. Ndërkohë, politikanët sërb të Kosovës edhe sot konfirmuan se themelimi i ushtrisë është jashtë interesit të tyre. Dalibor Jefti tha se krijimi i një institucioni të tillë është edhe shpenzimi i kohë. Bashkimi Evropian mëngjesin e së mërkurës hapi dyert për listën serbe. Në përfaqësinë e Brukselit në Prishtinë, përfaqësuesit e pakisës më të madhe në Kosovë janë ftuar në takim me drejtoreshën për Ballkanin Perëndimor në Komisionin Evropian, Genoveva Luis Calavera. Kur përfundoi bashkëbisedimi, ministri për kthimin e komunitetit Dalibor Jefti komentoi nismën e presidentit Hashim Thaçi që Kosova të bëhet me ushtri. Ky bëri me dije se partnerët e koalicionit PDK dhe LDK asnjëherë nuk e kanë kërkuar votën e kësaj liste për themelimin e ushtrisë, por nuk e tha se janë kundër saj. Procesa niti jedno trenutku nismo govorili o temi formiranja vojske. Dakle, ne qysh nga fillimi i procesit nuk kemi biseduar për themelimin e ushtris, duhet të dihet se për ne ekzistojnë çështje më të rëndësishme se sa ushtria, duam që paratë që të shpenzohen në formimin e ushtris të shfrytëzoheshin, për shembull në hapjen e fabrikave e vendeve të punës. Kjo mendoj se është e rëndësishme për qytetarët e Kosovës. Jeftish u akujtoi dy partive më të mëdha një detyrë që e kanë kashi listës se cila ka bojkotuar punën e qeverisë së kuvendit tash sa muaj. Ne kërkojmë që të themelohet Asociacioni i Komunave Sërbe dhe kjo as më pak e as më shumë për posë që shë shpjegon marveshja e Brukselit, duhet që të flasim e të egzistojnë iniciativa që ne të merim i vesh për krejt temat, kështu ne duham që të ndryshojmë krejt këtë situat e ta përmirsojmë në aspektin pozitiv. Vetë zyra e BE-s nuk e ka komentuar takimin me Sërbe dhe zyrtarës e lartë nga Brukseli. Gazetari Rilind Matoshi para pak kohësh i ka pyetur edhe qytetarët se çfarë mendojnë për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës. I ndjekim disa nga ato në vazhdim. Është det, nuk i ushtri, atëherë nuk është në rregull. Ushtrinë duhet me pas vetëm për siguri të dhëut të popullit i cili jeton në Kosovë për shembull, çdo shtet pa ushtri nuk është i sigurt. Çdo shtet i pavarur jo është në apo duhet me pas ushtrinë, është pak penges plani artisarit, por sa do kudo, unë besoj që duhet formohet, sepse e përkrahin edhe organizmat ndërkombëtar më të fuqishëm për shembull, edhe pse nështë për momentin nuk janë të pëlqimit ashtu, por kjo besoj që është në një koordinim edhe me ta, edhe besoj që duhet jetë. Ndërkombëtar duhet dhe, që më thonë, me ishtimin a desht, me në aprovu dhe ata, me borë mendimin tonë. Sovraniteti dhe gjithë atributit e shtetit nuk jenë përkryra pa një ushtri të mërë fillë të një shteti, në këtë rast të Kosovës. Unë mendoj që gjitha parakushtet edhe kohore, edhe juridike janë të arritura që kjo punë të kryet njëherë për gjithmonë edhe sa më shpejt që është e mundur. Ndërkombëtarët e kundërshtojnë për shkak të frikës se pjesa serbe veriore atje mos po merr hapa vetijake për me shpallë ndaj autonomi ose diçka tjetër. Do të më formu ushtria, sepse si cilë i shtetë do të më posë ushtrinë e vetë. Po është mirë me shtetet e bashkuar, Anglinë, edhe vendet tjera cilat janë përkras
Kosovës duhet pa tjetër me ta më konsultu se zbën njërë unilaterale më po kja punë. Për FSK-n do të flitet edhe në ball për ball, do të intervistohet deputeti i Nismas për Kosovën, Haxhi Shala. Bisedën me te realizon kolegu Shkodran Gajraku. Zoti Shala, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëmë, Shkodra. I ndërruar, ju sot keni qenë pjesë e kryesisë kuvendit ku keni diskutuar atë për projekt ligjin që ju ka ardhur tani. A patet ku me shpletu në detaje, a është këtë projekt ligji mirë, a është i mjaftueshëm, a është i nevojshëm këtë që të ke përpara, apo të bënë ato ndryshimet kushtetuese? Ne, si ligjë, ne kemi marrë qysh në dje, kemi pasë në përsirëtarët, ose një mila të në zërëtarët, në gotë të gjithë deputet, i parlamentit Kosovës, i kemi shqirtuar në sa kemi mujtë ato, jo në detale, sepse në detale do të shqirtuar mas ledzimit parat, do të analizohet mirë nga grupet parlamentare, por ne si nisme kemi dhalë një mbështetje të fuqishme këti ligjit, sepse është një ligjit nevojshëm i kohës, edhe pse është vanuar shumë dhe në këtë pikë, sepse edhe koalicioni i cili është formuar para gati 3 vite i bëri, e ka qeni, besoj që ka qeni informuar që lista serbe asë njëherë nuk do të avatën këtë legjë. Edhe pse është dashtë të pritë 3 vite nga momenti i formimit të qeverisë së re me në krye zotin Mustafa. Besoj që jemi vanuar me formimin e ushtrisë Kosovës. Po të plotë reagime sot nga NATO, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A menoni që po cenuan raportet që kanë qenë deri tani mes Kosovës edhe këtyre dy shteteve, apo në fakt në SBA-s edhe NATO-s, apo cenuan raportet? Unë edhe mbrame kam thënë me një mision, besoj që presidenti i shtetit është duhet të konsultohet, para pra kishë një dritë të gjelme është du të mirën nga institucionet ndërkomtare ose nga partnerët të cëtë e venë prurën dhejeri në këtë gjendje fosën e FSK-n. Sëtë i pashë disa reagimi, kanë qenë reagimet të ashpra edhe nga SBA-ja edhe nga NATO, por si të qofë kjo punë nuk duhet të kthehet më mbrapa, sepse ka të bëjmë një qështje të shtetësisë e Kosovës. Por nëse të këtuve raportet me SBA-së dhe NATO-së? Unë nuk besoj që do tjetë interes i NATO-së ose i SBA-ve që të ftohën raportet mes Kosovës dhe këtyre. Deklarimet e para ishën të tila? Po i qdo herë për hapat e rëndësishme për të ashuar atë mlefin e Serbijës reagojnë, po si të qoftë edhe ata kanë kuptuar se në bindë 90% e qytetarëve të Republikës Kosovës vetë për kraja që të cëtë i vëllasët ligjit nga gjitha partit të cëtë ishëm në mbredhën e kryesis, në kuptoj që 90% e qytetarëve të Republikës Kosovës janë për ushtri. Edhe ka nevoj vendi sot edhe vetë zhvillimet e rajonale të cëtë jenë duke zhvilluar për rrëth Kosovës edhe mërëna Kosovë, ndikimi i rësë, edhe ne si Kosovë duhet ta kemi ushtrinë sa më shvejtë. Këtë rast nisë në pëtoni që për e përkra, apo përkra një iniciativën e presidentit, apo përkra një qështjen, kauzën, ligjin, fësukën? Gjithë shka shkanë, shka shkanë në të mirë të venit, pa më parasysh se kush do të amërë iniciativën, apo presidenti, apo kriminisi, apo gjithë kush, apo një grupë qytetarës, ne si njës do të i përkraëm. Kënë është në qështjet madhore, qështjet nacionale për venit. Dhe për këta rastyje ne kemi idha një mbështetje të fuqishme, sepse ka nevoj sot Kosova ta ketë dhe ushtrinë e vetë. Pse si pas jush njërë dike iniciativë bashkë nga presidenti, ju nga legislativë, apo nga qeveria, nga kryeministri Mustafa? Unë e kam thonë në këtë studi që kryeministri Mustafa nuk e ka atë godzimin të merë vendimet në kohë. Edhe mirë natë, ku ne kemi sot kryeministri që nuk ka godzim të merë vendime. Sot Kosovës i duhet një kryeministri që i merë vendime. Pa marë parasysh akim përkrajnë gjitha vendet, sepse asë një herës dhe ta ketë edhe Serbia bën lobimin e vetë në për shtetet fëqinit, në për shtetet minket të tyre të ndikojnë që mos krejimin e disa institucione ose disa mekanizma shtetërore. Por ne nuk godzim të i presim zdo herë. Nuk godzim të presim zdo herë një pull ka të gjitha shtetit se asë një hezë të akjemi këtë bështetje. Ku po tani që kryeministri një ka guzema, do të tani që këte pasaj po është përdozojnë presidenti i vendit? Dukë marë iniciativat të ndryshme? Për Shkodran edhe tje dhe onë edhe gjithë opinion e dimë që një farë marë ngupin politik është presidenti dhe tashi. Isa Mustafa për e epke shumë të zdo herë dhe aj po është përdozojnë. Isë një fjallë pak e po përdojnë jo. Nuk është fjallë e ishme, por është në politikë, është
Një farë hajduti, ta është mos të mangu, po hajdut. A shtë dojnë me thamë në është i zote, apo i shkojnë në qëtë kuptem, apo... Sepse kë legjë, edhe kë... Përgatitjet për transformimin e FSK-s janë bërë që nga viti 2012-2014 me rishqimin sektorit sigurisë, edhe përgatitja ligjeve dhe kretë, edhe ministri Demodhi ka postë të gjithat në tavolin, pëse si kanë zera i deri sëtë. Tash nuk mund të afajsoj presidentin pëse e ka marrë këtë iniciativë. Sepse e ka shfrytzuar, po thoni. E ka shfrytzuar dobësinë e tyre ose mos guximin e partnerit të vet LDK-s. Edhe a po bën presidenti këtë për pena apo për qëllime politike? Për çan që ndër vëmendjes, nga se këtë ditë ka pas kësaj lloj akuzash. Që ajo gjithçka që po ndërmer, po e bën për çan që ndër vëmendjes. Ai moment që nuk është në çan ndër vëmendjes, ai bën diçka. Këtë rase ka shfrytzuar mirë, po kjo është në shërbim të vendit. Po si është në shërbim të vendit, unë vetëm du ta përgëzoj për këtë guxim edhe që ka bon. Vetëm du, nuk dëshiroj që ajtë zbrapsët, sepse atë zbrapsët e gjithë Kosova, jo vetëm procesit të telekanise. Fasë nuk du të zbrapsën, nuk ka këtë mbrapa. E unë në një konferenca për një adresim që bëri para medjave dhe para opinionit. Edhe unë ndëgjova me vëmendje, por e tha prapë se ne në bashkëpunim me ndërkombëtare do të mundohem. Frigona se prapë do të jetë kë një lloj patate e nxehtë në dorë qeverisë, Isa Mustafas. Keni frikë pas që qeveria nuk e procedon me tutje? Në qovë se me të vërtit vazhdojnë presionet që është një ndëgjova sot edhe nga SBA-ja edhe nga NATO, besoj që këtë do të jetë në qeverinë, po presioni qytetarëve dhe tashë partive tjera opozitare ose edhe presioni që duhet ta bënë edhe pra presidentit që mos të jetë iniciativa presidentit vetëm deri te qeveria, besoj që ky proces duhet të shkojë në fund. Dëshiroj të shkojë në fund. Kjo është dëshira ime më e madhe që edhe gjithë qytetarët tonë sepse me të vërtet ka pas një vullnet që u shikë edhe në fytyrat e qytetarëve se janë të gjithë të gëzuar për këtë hap të cilën e kanë marrë për transformimin e ushtrisë e FSK-s në një ose shtimin e kompetencave. Tash me fort pak procedurat, ju sot dhe keni procedurë në kryesitë kuvendit, tash të njëjtë e pra i shkon qeveri, se me pas, për sa ko mund vje nëse procedurat, nëse qeveri është në tutje, mund vje një kuvend dhe në lezim të parë? Po sot kryesia kuvendit i dha një po ligjit, dhe ajde, besoj që sot ose nesër procedurarisht do t'i dërzohet qeverisë e Republikës Kosovës. Qeveria mbrana një muaj duhet ta kthejë në parlament. Një muaj ka afat me ligj, me rregullat e tjera. Po aja mundet mbrana nesër apo mos nesër kur do të çojmë mbrojtjen në qeveri, ta procedojnë në qeveri të merr votat e qeverisë, do të kthehet në komision edhe komisioni më herë do ta dërgojë në leximin e parë. Por mbrana muajt besoj që kjo çështje duhet të kryhet, nuk është mirë të kryhet çështjemi që kemi kryer disa ligje mbrana ditës të votohet të bje në dy herë në votime. Kemi kohë mbrana muajt ta shqyqojmë mirë nga gjitha komisionet këtë legjë, aty ku ka mangësi të plëtsohet edhe të jetë një legjë i kompletuar për forcën e sigurisë Kosovës. Apo është një këtë edhe një si një loj beteje në mes partnerët koalicionit? Ju e thanë, fillim që është një shfrytëzim i pazotësisë kryeministit nga ona e presidentit, por është një... A ka tension brenda koalicionit si pas jush? Me të thot drejtën edhe unë po t'isha ministri i FSK-s dje, të ma kishe marrë dikush punën të cënë e kam ba, unë t'kisha ndërheqje. Por kërë nuk ndodhë të partneri të LDK-ja, sepse ata bile kanë dëshirë që dikush tjetë të javë kryinë punë të vështira. Se unë t'i po t'isha dje ministri i FSK-s, unë dje t'kisha ndërheqje ato me njëherë. Mas dërzimit një ligjit një punës teme dikush tjetër, unë kisha ndërheqje. Po, aja në gjë nuk ndodhë. Kjo është shijet e fa konkurenca, ose në skamësat të zërët ja bojnë partnerët, sepse këto asë të dykja nuk i besojnë për dykjus, po asë për dykja lëzë, sepse jënë një fa konkurenca me zveti. Edhe kjo situata mund qoj dhe të këzgjede të rja? Po, aty qojnë rrugë, të gjitha rrugë që kanë filluar, sidomos në muajet e fundit, qojnë që koalicioni shumë shpejt dhe të prishët edhe dhe të shkujmë në zhjetë e parakosh, mëse edhe vetë situata kryuar në Kosovë, një lej krizi ekonomike, mos zhjetja e shumë problemet të sotat jënë grumulluset në vend, qojnë drejt një zhjetje të rejetë. Pa zhjetë që i kërkojnë vetë partnerët e koalicionit?
Zgjedhjet i kemi kërkuar ne si... Pas keni arritur stacione vendin e zgjedhjeve, si opozitë? Ne nuk kemi arrit, sepse ka qenë një koalicion jashtëzakonisht i fuqishëm me numra, edhe jo i moralshëm, sepse po të bllokon disa procesi liberalizimit të vizave, ky vend do të shkon qysh vitin e kaluar në zgjedhje, por ata çdo herë kanë fajsuar opozitën, në këtë rast fajtuar kryesorin këta vetë, sepse nuk kanë guxim të marrin vendimet të cilat vendimi presin vendin të zgjedhjeve. Është demarkacioni afër dy vite të cën as ju kanë guxim ta procedojnë në parlamentin e Kosovës. Këtë euforinë me ligjin profesor Kën, a mund të vijë demarkacioni? Demokracioni duhet të vijë sa më shpejt në parlament, dhe ta merë atë të cënë duhet ta merë nga deputetet. Besoj që me sjelljen e demokracionit në parlament, ai do të votohet kundra, do të proceduohet, do të fillon nga fillimi. Jo të akuzohet prapë opozita, sepse shifët se një pjesë e madhe deputetëve të opozitës janë të interesuar, nuk janë të interesuar të votojnë një marrëveshje që është në dëm të vendit. Edhe po të plan t'ju pësë, kur po thoni që nisë ma e mbështet inisiativen e presidentit, mos lidit kemë në e parafrinë mes të PDK-s edhe nismës? Nuk... Parafrim që ndrimesh, po thejmë i kështu. E thash edhe marrë... Qovë për të ndryshuar me ende, kur dhije punat e demarkacionit, qovë për zgjedhjet e ardhshme ndaj koalicion? Presidentit sa nuk është partijak, edhe nuk mund të thejmë... Po të qenë se ka nga PDK, a dhjetë? Identifikojmë me parti politike, në qovë se me të vëthet e identifikojmë, atë të thejmë presidenti partijës demokratikë. Vetëm që nuk mundë me më vëthë që është ka qenë pjesë e PDK-së. Por në thashë edhe me herët që nisma të gjitha iniciativet, të cilat iniciativet dhe qështës nacionalit dhe t'i përkronë, pa marë prasysh nga kushje, nga presidenta, nga kryeministja, nga një grup qytetarësh, ku jenë iniciativet në shërbim të qytetarëve, atëherë nisma zëherë dhe t'i mbështetë. Faleminderit shumë, zoti Shala, për këto qytetarës. Faleminderit shumë dhe ju shikues të nderuar që na ndoqët, ndërkohë që ju ftoj tani të ndiqni një pjesë të disa reagimeve po ashtu që kanë të bëjë për krijimin apo për transformimin e FSK-s. Projekt ligji për forcën e sigurisë së Kosovës, përmes të cilit i ndryshohet misioni kësaj force, u përkra dhe nga deputetët e opozitës. Paleka i AK-s tha pas mbledhjes së kryesisë se nuk mund të pritet derisa të binden deputetët serb për të votuar ndryshimet kushtetuese. Kundërshtim nuk do të ketë as nga Nisma, sipas Haxhishalës, edhe nga Ida Dërguti nga vetëvendosja tha se parimisht e përkrahin këtë ligj. Përkrahja e këtij projekt ligji është e sigurt edhe nga LDK-ja sipas Ismet Beqirit. E vetë kryetari i Kuvendit Kadri Veseli tha se gjithçka po bëhet në koordinim me ndërkombëtarët. Kryetari i Parlamentit Kadri Veseli gjatë një vizite kadetëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës bëri me dije se do të procedohet ligji për ushtrinë. Para ushtarakëve të së ardhmes, ai tha se nuk ka dilema se kjo do të ndodhë, derisa e ka të qartë edhe misionin e ri të forcës. Bile Veseli bëri me dije se nëse java arshme ka lënë pa e proceduar transformimin e FSK-s në ushtri, atëherë jemi në humbje kohe. Derisa Generali i FSK-s Rahman Rama bëri me dije se për rreth 3 vitesh nevojitet për transformimin në kuptimin operacional të FSK-s në ushtri. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić reagoi gjatë ditës së sotme për shndrimin e FSK-s në ushtri. Ai u shfaq fort i kënaqur me reagimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg lidhur me çështjen e formimit të ushtrisë së Kosovës. Ai u tha medjave se zyrtarët amerikan e kanë bindur se janë kundër zhvillimeve të tilla, që janë jashtë kushtetuese dhe jashtë institucionale. Qeveria ka publikuar raportin e Komisionit për matjen e territorit të Republikës së Kosovës në faqen zyrtare të internetit. Aty thuhet se qeveria vlerëson faktin që edhe ky raport konfirmon se me procesin e shënimit të kufirit me malin e zi, nuk e humb as një metër të territorit të Kosovës. Qeveria fton përfaqësuesit e partive parlamentare dhe me gjerë që të jenë pjesë e këtij procesi historik të shënimit të një kufiri ndërkombëtar të Republikës së Kosovës, i cili njëkohësisht hap udhë për lëvizjen e lirë të qytetarëve të Kosovës në vendet e Bashkimit Evropian. Familjarët e të pagjetërve të Kosovës janë duke qëndruar për një vizitë në Londër, ku në agjend kanë edhe takimin me princin Charles. Këtë ka konfirmuar për Ekonomia Online kryetari i Komisionit për personat të pagjetur Prang Jetaj. Ai tha se gjatë ditës së sotme princi Charles pritet të takohet me familjet e të zhdukurve nga Kosova, Kroacia, Bosnia dhe Serbia. Këtë takim është organizuar nga Komisioni Ndërkombëtar për personat të zhdukur.
Përfaqësuesit e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës kanë takuar sot Kryeprokurorin e Shtetit Aleksandër Lumezi, nga i cili kanë kërkuar që prokuroria t'i trajtojë në mënyrë më aktive rastet e gazetarëve. Kryetari i AGK-s, Shkëlqim Hyseni dhe Kryeprokurori i Shtetit u pajtuan që këy fundit të nxjerrë një vendim, me të cilin do të caktohet një prokuror nga zyra e tij, koordinator për rastet e kanosjeve apo veprave tjera penale që kryhen ndaj gazetarëve në lidhje me punën e tyre. Me këtë vendim, do të obligohen kryeprokurorët e prokurorive themelore që të caktojnë nga një prokuror, të cilët do të merren edhe me rastet e raportuara ku gazetarët paraqiten si të dëmtuar. Ndërka që tani është koha që të shohim parashikimin e meteorologëve sa i përket motit për ditën e nesërme. Antigona, mirë se erdhën në studio. Mirë se gjeta në ajde. Qa thonë sinoptikët? Atërsh, si pas meteorologëve, pra nesër do të mbaj mot i vranë gjatë gjithë ditës, do të pushojmë nga rishet e shiut. Temperaturat në mëngjes do të shënojnë nga 5 grad në Prizren dhe do vazhdoj dre në 6 grad në Gjilan, ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngritën, të cilat do të shënojnë nga 9 grad pothuajse në shumicën e vendeve, e Gjakova si gjithmonë edhe për ditën e nesërme do të jetë vendi më ngrohtë me 12 grad Celsius. Për dalim nga vendi ynë, Shqipëria do të përshkohet me motë të këtjela dhe me rrezet të djelit përveç në Korç që do të ketë dhe mundësi të rrezhve të shiut. Temperatura më të ullet në mëngjes do të ashonoj Korça si gjithmonë edhe për nesër me 3 grad Celsius dhe do vazhdoj deri në 5 grad në Peshkopi. Ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngritën të cilat do të shënojnë nga 18 grad pothuajse në shumicën e vendeve e Fieri me 1 grad më shumë, pra me 19 grad do të jetë zona më e nxehtë e shtetit anë për ditën e nesërme. Mirë, Antigona, faleminderit, takuam edhe njëherë në fund të këtij edicioni, por tani do të shkëputemi për pak reklama dhe kthehemi me zhvillime tjera. Me hapje në çdo paketimi të Devole Prince kafe turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërblime, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Vite që jam balafaquar me problemin e akneve, skuqjeve, rrudhave dhe njollave në lëkurën time. Në qendrën dermatologjike estetika, së pari shërova aknet, regjenerova lëkurën për mes pilingut kemikal, pastaj me njanova njollat dhe ngushtova poret. Largova kapilarët tërsisht me elektrokauter. Për mes mezoterapis, fillimisht reduktova rrudhat dhe ktheva shkëlqimin e lëkurës. Parandalova rënjën e flokve dhe rrita densitetin e tyre. Qendra dermatologjike estetika, bukuri e shëndetshme. Ofertë nga 3 deri më 9 mars. Zbritje deri në minus 40% në brendet si Karaja On, Magniflex e Msan, në Ciao Berto dhe Albi Mall. Charlie me zbritje finale. Tani eri gjithë shka nga koleksionit dimror me zbritje. Ditët me fat për të gjithë ju në butikun Charlie e gjeni koleksionin dimror. Tani me zbritje deri në 70%. Kombinime pa fund për famra dhe me shkuj veshje elegante dhe casual që do t'ju bëjnë të ndjeni gjithmonë në trend. Kryoni dukjen tuaj perfekte dhe përfitoni nga zbritja finale në butikun Charlie në Grand Store. I keni këmbët me vete, ofet mara mënse. Të gjitha modelit e qizmeve, këpuceve, patikeve, një plus një gratis. Popo, një plus një gratis. Në Runners, bli një pal, merë një pal gratis. Paguaj deri në 6 këste, pa interes, me kartelen kreditore Comfort Card të në LB Bankës. Runners, brend botror i mbathjeve. Ke qef me postu tër kohën e internet me vete nuk i. Pse nuk e merë një Leo Gëzë 5 LTE për 0 euro, duke paguar vetëm pakon plan 3 me 700 minuta, 700 SMS dhe 1.7 GB. Të qitha këto, vetëm për 20 euro në muaj. IPKO, fëllë shlirë. Një kafe, ju lutem? Pa tjetër. Riko, zgjidhje inteligjente.
Në restoranin tim, çdo herë I besoj hundësime. Prandaj, kur më rjedhin hundët ose kur I kam të zënë, më duhet një zgjidhje e provuar dhe efikase për gjithë familjen dhe fëmijët. Hundët më të ndjeshme, zgjidhjen Operil. Në lidhje me përdorimin dhe efektet anësore të mundshme, lexoni flet udhëzimin dhe konsultohuni me mjekun ose farmacistin. Samsung Galaxy A3 2016 dhe Samsung Galaxy J7 LTE, cilin do që e zhjith mund të bëjt të yti për 0 euro, duke paguar vetëm pakon plan 7 me 1500 minuta të gjithë operatorve, 5000 SMS dhe 5 GB. Të gjitha, vetëm për 40 euro në muaj. IPKO, fëllësh lirë. Samsung Galaxy S7 apo Samsung Galaxy S7 Edge me plan 9, se cili kushton 0 euro dhe vjen me minuta pa limit për ndarjetit, 2.000 minuta drejt të gjithë operatorve, SMS pa limit, internet mobil pa limit, 5 GB në rajon dhe 500 MB në BE dhe SHBA. Të gjitha këto, vetëm për 99 euro në muaj. IPKO, fëllësh lirë. Ofertë 1+1 në Komodita Home. Set pjata 18 pjesë që feston, prej një set mërë setin tjetër gratis. Bambu dë ras për prerje, prej një mërë një gratis. Komodita Home. Kronika në vazhdim në ndërgon në Ferizaj, atje disa familje janë larguar nga objekti I pensionistëve. Më shumë detajnë, djekim kronika në Arbrisha Fazliot. Në këtë dhomë jeton Maksut Shabani me gruan e dy fëmijët. A I erdhi nga Kamenica të jetoj në këtë objekt të organizatës komunale të pensionistëve në Ferizaj. Jo marë këtu, në komunë një më shku, komunë më ka dhonë këta. Për një kohë të kohë ka dhonë, të në ta javë, minë një tjetër më të gjonë, se këtu së mund me jetuve. Por asë qëndrimi në këtë dhomë nuk e ka të sigur të më. E kanë prunë vendimin, neve në kanë refuzu. Letën që më kanë refuzu, edhe kam letën që përdojnë mërëzu për gjyqët ka ardhë. Shabani po thot se aplikoj për banesë që pushteti në Ferizaj, po u jep rasteve sociale, por ajo ju refuzua sepse nuk plotsoj kushtin të jetë banori kësaj komune nga vitin 1995. Si kur Shabani të pasigur qëndrimi në këtë objekt e kanë edhe disa familje tjera, të cilat banojnë këtu që nga vitet e para të pas luftës. Nga jepë një katonit të pilët. Të? Këmë në shtimës për të 18 këtu jepë. A ki të ka tje, pëse orë të vetë? Vëllo, s'kira posë kushtës ati, kira orë për më mirë edhe këtu katastrofë. Janë një 7-8 familje. Sekretari Organizatës Komunale të Pensionistëve, Shaban Maloku, tregon si disa herë kërkojnë nga këta banor që të lirojnë objektin e tyre, por ata refuzuan. Në fund, kjo organizat ju drejtua gjykatës. Jemi dytyru me I padit në gjykatë, që gjykatat marrin një vendim meritor edhe të dihet kush është pensionist që meriton banimin edhe të tjerët largohen. Maloku po thotë se këto familje duhet të largohen nga këto. Për njësa e dim se kanë shtëpi, kanë banë, por kanë ardhë dhe shfrytëzojnë atë. Koalicioni opozitar në Shqipëri vendosi ngritjen e kuvendeve qytetare në mbar vendin për të përgatitur për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Përmes një njoftimi për shtyp, grupi opozitar bën të ditur se në krye të këtyre kuvendeve janë zgjedhur përfaqësuesit më të spikatur të komuniteteve për të garantuar një proces zgjedhor të lirë të ndershëm. Gjithashtu koalicioni opozitar I theksoi vendimin e marrë nga Bashkimi Popullor I 18 shkurtit se vetëm një qeveri teknike që do të zbatojë plotësisht dekriminalizimin dhe do të angazhohet në luftën ndaj drogës, krimit dhe parave të paligjshme kriminale mund garantoj kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Koalicioni shpreh atë vendosmërinë për të mos lejuar asnjë proces zgjedhor të manipuluar nga krimi, siç kanë thënë në pushtet dhe parat e drogës, dhe për të vazhduar deri në fitore betejën për zgjedhje të lira dhe të ndershme si interes jetik I Shqipërisë dhe shqiptarëve.
Të gjitha gratë e administratës shqiptare janë befasuar sot kur kanë hyrë në zyrat e tyre. Mbi tavolinën e secilës, një trëndafil dhe një zarf të personalizuar kanë gjetur nga kryeministri Edi Rama me urimin gëzuar 8 marsi. Por çfarë kishte brenda zarfit? Revista Klas e ka zbuluar tekstin dhe dizajnin e kartolinës. Nuk mungon numri 8 dhe lule mimoza simbolike, ndërsa teksti i përmban të dyja elementet të kësaj dite, luftën për të drejtat e grave, por edhe festën për atë që kanë arritur. 8 marsi i dinjitetit të gruas, një ditë për të kremtuar, një betej për të fituar, shkruhet në kartolinë. Dhjetra njerëz kanë humbur jetën si pasojë një shpërthimi që ndodhi në spitalin ushtarak në Kabul të Afganistanit. Ministria e Mbrojtjes Afgane ka njoftuar se mbi 30 persona kanë humbur jetën si pasojë plagëve nga shpërthimi që ndodhi në spitalin ushtarak. Spitali ushtarak është afër dy spitaleve të tjera civile në zonën Vazir Akbar në Kabul, po ashtu gjendet përballë ambasadës amerikane në kryeqytetin e Afganistanit. Cia po përballet me polemika të shumta dhe të dëmshme të informacionit. Këtë radhë është armiku i njohur i komunitetit amerikan të zbulimit, WikiLeaks, që me një numër dokumentesh sekrete zbulon aftësi teknike të CIA-s. Agjencia Kombëtare e Sigurisë u përball me probleme kur Edward Snowden i dha dokumentet gazetarëve, por këtë radhë bëhet fjalë për agjencinë si motor të NSA-s. Ndërsa kjo e fundit është një agjenci që ka si detyrë mbledhjen e të dhënave të inteligjencës, detyra e CIA-s është rekrutimi i spionëve, por realiteti është që ana teknike dhe ajo njerëzore e spionazhit janë parafruar shumë së fundmi. Rrjedhjet më të fundit të informacionit mund të jenë një problem i madh për CIA-n, ashtu si edhe ato të Snowdenit për NSA-n. Ka edhe një faktor tjetër të sikletshëm, që një agjenci, puna e së cilës është të vjedhë sekretet e të tjerëve, nuk ka mundur që të ruaj sekretet e veta. Thuhet se konsulata amerikane në Frankfurt është përdorur si bazë për operacione teknike që mund të shkaktojnë probleme në Gjermani, ku zbulimet e Snowdenit shkaktuan debat intensiv të brendshëm. Në momentin që doli sigla e sportit, sigurisht që gjithë presim të shohim atë që ngjau në Camp Nou, ku Barcelona arriti që të bëjë të pamundurën që të rikthejë një rezultat 4-0 në disavantazh sa kanë qenë për të përmbyshur me 6-1 dhe duke u kualifikuar tutje. Emanuele, ke pritur një gjë të tillë që mund të ndodhë apo? Absolutisht jo, une nuk jam tifoz i Barcelonës, veç them drejtën gjatë gjithkohës jam të qeth pas golit, se ishte pabesueshme, veç mu i me thonë që çka nuk e ka logjika, e ka Barcelona. Kështu që i ka qenë në këthimi ma jasë zakonshëm, në s'kom po kur diçka tilë, po për më shumë, një shumë detajt edhe nërë. Neymar tried to thread it through to Rakitic. Loja nisi si në ndër. Në minutën e 3, Suarez shënoi për Barcelona në ndeshjen e dytë eliminuese të raundit të 16 në Champions kundër Paris Saint-Germain. Ashtu si që kishin nevoj, vendësit arretën edhe të goli i dytë në minutën e 40 me autogolin e Kurzawa. Vetëm 5 minuta nga pjesa e dytë, Neymar dëshmoi se në futboll duhet ditur edhe të aktrosh. Në mënyrë shumë të mençur, nxori penalti të cilën e shënoi Messi për 3-0. Kur Blagranët përkërkonin të katërtin, atë që do t'i qonte në shtesa, pasi Parisi në ndeshjen e parë kishte fituar 4-0, ndodhe e kundërta. Cavani realizoi. Blagranëve i duheshin 3 gola të tjerë për të vazhduar tutje, e askush nuk mendoi se kjo do të arrihej në 28 minutat e mbetur. Në të 88-ën, Neymar shënoi për 4-1 me super gol.
Në të 90-ën, Suarez fitoi penalti, në të cilën përgjegjësin e mori Neymar për të shënuar për 5-1. E tifozët që lëshuan parakue stadiumin do të pendohen për gjithë jetën. Në minutën e 95, Sergio Roberto bëri mrekullin duke shënuar për 6-1 për të quar Barcelonën në çerkfinale të kësaj gare. Nuk mbahet mend një rikthim të tillë ta ketë bërë ndonjë ekip në Champions. E këtë arriti Super Barcelona duke bërë përmbysjen më të madhe në historinë e futbollit me rezultat 6-5 nga dyja ndeshjet. Në çerekfinale kaloi edhe Borussia Dortmund pasi mposhti 4-0 Benfikan me 3 gola të Aubameyang dhe 1 të Pulisic. Një fanell e njëjtë si legjendës së Barcelonës Paulinho Alcantara është në Kosovë. Historinë se si erdhi kjo fanell në vendin tonë do ta mësoni nga kronika e përgatitur. Creó peligro hasta acabar marcando 7 goles. Este sería el primero. Më 16 mars 2014 Leo Messi arriti hat-trick në fitoren 7-0 kundër Osasuna. Me këta tre gola, Argentina si u bë golashënuesi më i mirë në historinë e Barcelonës, duke thyer rekordin 87 vjeçar të legjendës Paulinho Alcantara, që luajti në këtë ekip nga viti 1912 deri 1927. E në shenjë respekti pasi arriti rekordin, Messi bëri foto me fanillën që barti Alcantara atë kohë. Pikërisht një ndërresë e tillë, shumë e rrallë, është në Kosovë, në pronësi të tifogrupit të Barcelonës Peña Kosova. Kjo ndresa është, do më thonë, është replikë e vitit 1920, u prodhu pik fan klubit, këta nga ka dërgu Jose Maria Fuste, për 10 vjetorin jubilar të Penjes, është një panel shumë e radhë, u vesh në kohën e legjendës Alcantara. Ferdit kjo vetra i pëlqen më shumë se ajo moderne. Shumë e radhshme, ma e radhshme si që kjo. Edhe fanila që ka vesh është shumë e veçantë. Është në shkrimi Leo Messit, kurse kjo poshtë është e Sergio Busquets, e Luis Suarez, Sergio Robertos, si dhe Mascheranos. Nën kryetari Peña Kosova tregon pse kanë kaq shumë rëndësi këto fanilla. Për mu, si tifoz i Barcelonës, është shumë e vlefshme. Pse? Pa e dyshysh, e kine shkrimin e retarit matë mirë në botë, ekipit matë mirë në botë. Në bërda beson se edhe më krenar do të ndije të mërkurën brëma pas ndeshjes me Parisin. Pres që më këthy loj asët. Eventualisht nëse s'kthejt më shku në vazhdime. Besoj edhe Barcelona rikthej u lojnë me të vërtet. Oke, Feronikele ka mundur lapin në Recep Recepi me një gol të shënuar në minutën e 90. Me rezultat identik, fitore kanë shënuar dhe Feriza ndaj Dritës dhe Drenisa kundër Trepqës. E Besa e ka shkatruar Hajvalin 4-0, ndërsa Gjilani Liria luajtën Baras. Moti i keq bëri që stadiumi Recep Recepi të shihet i zbrazët pas një kohë të gjatë. Arsye tjetër s'mund të ketë kur në drenas përballen dy skuadra me pikë të njëjta në tabelë, Fernikeli e Llapi. E ata pak shikues për pak sa nuk i gëzoi Lulzim Doshlaku nga gjuajtja e lirë, por këtë u amohoi portieri Ilir Avdyli e Llapit. Avdylin e testoi edhe me ndurim Hoti. Në anën tjetër, ekipi e Ilir Avdylit nuk rrezikoi asnjëherë kundërshtarin në pjesën e parë. Njëci në pjesën e parë dhe të dytën Fernikeli e filloi furishëm. Sërish me ndorim Hoti doli përballë portierit Ilir Avdyli, por përsëri duelin e fitoi portieri Llapian. Edhe Lavinot Osmani tentoi ta zhbllokojë rezultatin, por goditja e tij ishte e plagësht. Kurse Llapianët goditën e parë në portë patën pas një orë loje. Fuat Karabegu u treguai rrezikshëm në këtë rast. E në aksion në radhës, gjyqtari Gens Nuza akordoi penalti për Feronikelin, por pas konsultimit me gjyqtarët anësor, Nuza era pishmën dhe anuloi penaltin. Mos akordimi penaltis u duk si fundi mundësis për të nxjerr fitues nga kjo ndeshje. Por futbolistët e afrim të Vrlanit kishen rezervuar befasim për minutën e 90. Nga kjo arkimi Mark Milicajt nga gjuajtja e lirë u kriju ato lovi para portës, kurse mbrojtësi Llapian Ron Statovci me kokë dërgoj topin prapa shpinës e Ilir Avdylit. Se përket lojës, ke e mundimshme, sepse Llapi kishte ardhë me vetëm në ambicjet mbrojt dhe vazhdimisht me shtrirje në fush, mirë po duhet me ditë që fusha drenosit në kosht Boja Shakovicës. E treneri Llapi Tahir Batatina tha se Fernikeli fitoi me fat.
sot i tregoa Fenikelit që Llapi është skuadër shumë e fortë dhe nuk mund ta poshtë shlet, apo edhe kjo është fati Fenikelit që mori ato 3 pikë. Kjo fitore mban Fenikelin në luftë për titullin kampion me vetëm 6 pikë, prapa liderit të Vala Superligës Trepqës 89. Llapi në anën tjetër bashkë me Prishtinën mbesin me 9 pikë prapa Mitrovicasve. Përveç krijut të tabelës trigjirot pranverore, sollën shumë ndryshime në Vala Superligë, madje disa ekipe që kishin synime të mëdha, po rrezikojnë mbijetesën. Vazhdon të mbetet shënuesi më i miri i Superligës. Bile fal formës së mirë të nigerianit Oto Gjon edhe Trepqa 89 kryeson tabelën e Superligës së Kosovës. Gjon arriti të realizoj golin e tij të 14 këtë sezon, duke mposhtur Prishtinën në derbin e javës së 20 në stadiumin Riza Lushta në Mitrovicë. Ekipi Bardhekal e kapsuar nga i njëti futbollist në pjesën vjeshtore kur Gjon pati realizuar dy herë. Ai pas vetës në listën e shënuesve e ka lënë Granit Arifajn e Florent Hasanin. Veç realizuesit më të mirë, edhe statistikat janë në anën e Trepqës 89. Ekipi i trajnerit Zekria Ramadani e ka sulmin më të rrezikshëm në ligë duke realizuar 38 gola. Atyre u afrohet vetëm Fenikeli me 29. Ata deri më tani janë edhe skuadra që ka pësuar më së paku humbje 2, prandaj kanë ngrumbulluar 48 pikë dhe mbajnë vendin e parë. Trepqen 89 po e ndjek vetëm kampioni aktual Fenikeli që me fitore ndaj Llapit i ka 6 pikë dallim me vendin e parë, ndërsa Prishtina dhe Llapi pas disfatave janë shkëputur në garën për titull. Xhiro 20 nuk ka qenë as pak e mirë për Dritën, Trepqen dhe Hajvalin të cilat psuan humbje, por më së keqi e psoi skuadra e trajnerit Ismet Munishi që u mposht nga rivali direkt për mbijetes Ferizaj dhe atë me një gol të jashtëzakonshëm. Kjo ja vështërson mbijetesën Dritës. Kurse dy gjyqtarët që kanë ndëshkuar më së shumti deri më tani janë Genc Nuza dhe Besfort Kasumi, duke dhënë nga 79 karton të verdh secili nga 14, respektivisht 11 ndeshje ku kanë ndarë drejtësi. Sigal Prishtina përmes një njoftimi zyrtar ka njoftuar për largimin nga Liga Ballkanike pas 4 vitesh pjesëmarrje, periudhë në të cilën e fituan dyherë trofeun e kësaj gare. Drejtuesit e klubit kanë vendosur që të përqendrohen në garat evropiane të FIBA-s dhe ato vendore. Po ashtu, Bardhekaltrit kanë paralajmëruar se do të konkurrojnë për antarësim në ligën regjionale ABA Liga. Prishtina në dy vitet e fundit ka marrë pjesë edhe në FIBA Europe Cup. Ky ishte lajmi i fundit ku shtrim prej se punoj në këtë profesion edhe në klan mbrëmje ma të jashtë zakonshme shkak i Barcelonës, kom pa lëm tifozat e Barcelonës, po edhe në fund në nënëstime, motrave të mija, ty na i ledhe gjitha grave urimet të të marsi. Falinderit Emanuel, në emrin të me që jesu unë jam këto e nëna dhe motra dhe gratë nuk janë, po të falinderoj edhe në emrë të tyre. Natën e mirë. Tani, do të shohim një fotografi që vjen nga Vushtria, e dërguar nga një shikues i Klan Kosovës, dhe që e shfaq një shtyllë elektrike e cila, si pas ti, me të drejtë mbase, po i rrezikon mjaft shumë kalimtarët, duke qenë se nuk është se do shumë koment kjo fotografi, po e shohim se shtylla është gati thuajse duke u rrezuar dhe urojmë që të mos ndodhë më e keqja, edhe në rrasë të ndodhë të mos ketë prezent njerës të kësa kalojnë rrugës. Të kjo rubrik dhe të shojmë një rrasë që kanë gjarë në një supermarket diku në Meksik. Për në fakt, mënyra se si arritën që t'ja marrin gjësënët e vjedura një hajneshë, të themi ashtu kushtimisht, është gogja e quditshme. Pra, kjo është momenti kur kjo person pra vazhdon që të merë gjëra në market, t'i vjetë ato në kuptimin e plot fjales, dërsa kjo është shqitja, cilja e spjegojmë para kamerës, formën që kanë gjetur, pra duke e zhveshur të tërën gruan e cila kishte vjedur dhe për t'ja marrur gjësënët. Super ofertë, një plus një në Komodita Home. Set pjata 18 pjesë që feston, prej një set mërë setin tjetër gratis. Bambu dërras për prerje, prej një mërë një gratis.
Komodita Home. Komodita Topper me 7 zona. Indurtuar nga shkuma Memory Visco Elastic, vet aerosës, parandalon presionin në pika kyqe të trupit, letëson peshen dhe mundëson bështetje të drejt për eshtrat dhe muskojt. Sistemi 7 zona është i krijuar për të ofruar mbështetje të ndryshme në pjesën trupore me nevoja të ndryshme. Sistem që ofron më shumë mbështetje në zonën e mesme, të krahëve dhe mbështetje më të lehtë për kokën dhe këmbët. Tani, Komodita 7 zonë Topper me super ofertë me 50% zbritje, plus dhora 2ST Komodita. Komodita Home. Ndjehu komod. Me hapje në gjithë paketimi të Devole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shia e vërtet e kafes. Të shojmë edhe një herë se si farë moti do të karakterizoj ditën e nesërme. Antigon të lutëm, në trego se si do t'jetë moti duke njësë në vendin tonë. Atërsot mbi vendin tonë pra pritë të mbaj moti vranët gjatë gjithë ditës. Temperaturat në mëngjes do të qënojnë nga 5 gradë në Mitrovicë, 5 gradë po ashtu në Gjilan, ndërka që nga pjesa e dytë e ditës. Temperaturat maksimale do të ngritën, të cilat do të qënojnë nga 9 gradë pothuajse në shumicën e vendeve, ndërka që akova me 3 gradë më shumë do të jetë vendi më ngrohtë sa e përket ditës së sot me deri në 12 gradë Celsius. Për dallim nga vendi ynë, Shqipëria do të pushkohet me mot të kthjellë dhe me rrezet e diellit, përveç në Korçë që pritet këtë dhe mundësi të rreshjeve të shiut. Korça edhe për sot do të jetë vendi më i ftohtë në mëngjes me 3 gradë Celsius dhe do vazhdojë deri në 7 gradë në qytetin e Shkodrës, ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngritën, të cilat do të qënojnë nga 18 gradë pothuajse në shumicën e vendeve, e Fieri me 1 gradë më shumë do të jetë vendi më i ngrohtë sa e përket Shqipërisë për ditën e sot me deri në 19 gradë Celsius. Në fund e shohim dhe grafikën e Prishtinës për 6 ditët vjose dhe parashikimet tregojnë që do të ketë mot të vranët me mundësi të rreshjeve të shiut e nga dita e hënë pritet të ketë kthjellime dhe rreza të diellit. Temperaturat minimale do të cilën nga -1 deri në 6 gradë Celsius, ndërka që ato maksimale nga 4 e deri në 11 gradë Celsius. Në çdo paketimi të Devole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shia e vërtet e kafes. Të kemi ardhur kështu në fund të edicionit të sëmtëm të orës së fundit. Për gjitha informacionet mund të klikoni në portalin ton klankosova.tv ose na shkruani nëse jeni dëshmitar të ndonjë lajmi që ndodh, ose nëse doni të na kritikoni, sugjeroni, informoni në info@klankosova.tv. Atëherë kjo ishte tëra për sonte. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Natën e mirë. Natën e mirë, mirë se takohemi në orën 23.